Falëndirit që e një aty, për shëndetje ju dhe gjithë... Mi mbrama toni, mi dhe për gjithë shikuesit të cëtë po në ndjekin në këto momente, imi direk nga qyteti i Ferizajt, ku të intervistuar kemi kandidatin për kryetar komune nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Muarem Sfarqa, i cili në këto orë të vona, po zhvillon aktivitetet e ti se bashku me një grob nga kshili komunal dhe nga asemblistet e rinë të këtësaj komune. Mi mbrama, Zotis Sfarqa. Me më, më rëma, juve dhe gjithë teleshikuesve që përnën djekë. Zotis Farqa, si filloj fushata juaj zgjedhore dhe që ka plite diri me datë e 22-ër? Ne kemi filluar fushatën në ditën e parë të hapjes për mes një parakalimin në orën 00, me të rinë dhe të reja të cilët kanë qenë pjesë rrëhjës e listës zgjedhore që përbëhen nga komunitetet e sportistve, arsimtarve, komuniteti shëndetsorë, nga shëqëria civile, gazetarët, nga afaristë të sukseshëm dhe afariste, si dhe nga studentët të cilët kanë kryer studimet në Evropë, ose po vazhdojnë t'i kryën, si dhe të atyre që kanë kryer master dhe doktora, doktoratur në shtetet e bashkuarat e Amerikës, të cilët janë pjesë e listës gjedhore që është konsideroj lista fituse, sepse në të gjitha aktivitetet që po zhvillojmë dhe që do t'i zhvillojmë deri me 22 të, të orë, ne po arrim që me se cilin qytetar të kontaktojmë dhe të bëjmë të njohur programin ton qeverisës konkurus me të cilin ne po konkurojmë për 4 vitet e arshme dhe është mirë që me të gjithë tashme kemi kryuar një tradit të bashkëpunimit një njohje reciproke dhe nga këto njohje ne po arrim që të shohim rekonfirmimin për qeverisjen e sërishme me ne dhe është një rikëthemi fuqeshëm i lidhës demokratike që i gjason zgjedeve të para të vitit 2000 ku lidhjat demokratike ka qenë bend shumë e para dhe ne po përnojme për kushtim maksimal që ti fitojmë këto zgjedhje pa pasur nevoj që të kemi balotaj në komunën e Ferizajt. Unë jam shumë mirë njësë dhe falenderus për gjithë ata që po punojnë për lidhjen demokratike dhe për këto zgjedhje. Zgjedhjet po kalojnë në një frymë tolerante dhe shumë demokratike, që është karakteristike ferizajazve, të cilët po jetojnë në shlirëshëm në një qytet të lirë, në një qytet të sigurt për të gjithë ne dhe për fmi tanë dhe për një patë mbesa tonë. Lidhja demokratike tashmë, ka hartuar edhe strategjin zhvillimore me cilën po konkurenci një dokument i rëndësishëm, por edhe me aktivitetet tjera duke komunikuar në mënyrë të drejt për drejt. Tërë ato punë që i kemi realizuar për, një, një, për mes një qeverisjet mirë, kanë dikuar që sot kemi një komun të për të zhvilluar e cila tashmë po për e përsa këtën edhe fatin e zhvillimit për gjithë shumë të Kosovës, sepse kemi të bëjmë me një numër më të madhë bizneseve që është arritur të regjistrojët, ku mesatarja regjistrimit bizneseve ka më shumë se 3 biznese në ditë, Për këto 4 vjetë janë regjistruar më shumë se 4.000 biznese, të cilat kanë rritur fuqin ekonomikët komunës e Ferizajt për mes pjesmarës në bugjetin e Republikës Kosovës, i cila pjesmarës tashmë është 360 milion, që është rritur më tepër se 3 herë, 3 fish, do më thonë, nga dita e marje së pushtetit në fund të vitit 2013 dhe natërrisht po arrim që të kemi një qytet konkurus, një qytet i cili është bërë atraktiv dhe i dashur për jetë, jo vetëm për Ferizajasit, po edhe për banorët e komunave për rrëth të cilët po vinë për ta kaluar jetën. Këtu sepse Ferizaj pas Prishtinës është qyteti me rritjen më të madhe mekaniket numrit popullësis, Po ashtu, ne jemi shumë të luntur dhe krenar që kemi arritur që të prekim gjepin e se cilit qytetarë gjatë këtyre viteve të qeverisjes mirë, duke kriuar kështu mundësi që të heqim participimet për investime kapitale për gjithë qytetarët e komunës e ferizajt, që të heqim shpenzimet e varrimit në një qytet i cili ka një shkoll të vdek shmëris për shemull prej 630-650 persona në vit, për kunder asoj që ka një shkoll të lartë edhe të natalitetit, që nuk është karakteristike komunave tjera. Kemi arritur po ashtu që të heqim shpenzimet e ushqimit për 11.100 zëns të klasave nga parashkollore dheri në klasën e pest dhe projekte cilat të regojnë që pushteti është vën në anën dhe të varfërve, në anën dhe atyre që janë më të dobet ekonomikisht, për të kryuar mundësi që në zënsit të ndihen të barabart në mes po ashtu jemi komuna e vetme, ndështëta dhe në të rajonin që kemi subvencionuar kamatat për agrobiznese dhe për fermeret në bujësi, ndërka po punojmë po ashtu me përkushtim që të rrisim edhe ndikimin e përgjithshëm të, të gjitha familjet duke u bërë bashkë pjesë marsë edhe në zhjithën e problemeve tjera eksistenciale dhe të problemeve të banimit, sepse tash kemi zhjithër problemin e banimit për më tepër se të dhe të familje, të rrëdhë të gjasht duke i ndërtuar shtëpit banimit dhe një pjesë tjetër duke i vendosur në banesat të komunës, të cilat kanë qenë të uzurpuar nga uzurpator të ndryshëm edhe jashtë komunës e Ferizaj. Zotis Foqa, pas i përmendo gjitha këto projekte, projekte të juaja, cilat janë projekte që i kene realizuar sukses gjatë mandatit tuaj? Ne gjatë mandatit ton kemi realizuar projekte të mdhaj infrastrukturore që ndërlidhen me hyrje daljet e qytetit, zonës urbane, po ashtu kemi arritur që të realizojnë projekte unazore të qytetit për, për banorët e fshatrave të cilat gjermë të anit gjithmonë kanë pasur rrugë që kanë shpirë vetëm në, në Ferizaj, ndërka që tashmë nuk e kanë asnjë asyje që të marrin drejtimin e qytetit në qofë dëshirojnë që shkojnë në drejtime tjera. Kemi arritur po ashtu që zgjidhim probleme eksistenciale existen të ujtë pijes për banorët e fshatrave surqin, prelez i muagjerve, prelez i erlive, sazli dhe e, papas, po ashtu po punojmë që këto dit të, të inaugurojmë rjetin e ujësirësit edhe për fshatin Bibaj dhe fshati vjetër, si edhe për fshatrat më të mëdhasi që fshati Greme dhe fshati Rakaj. Ne po ashtu po, po punojmë, kemi punuar në faktë edhe në zgjërimin e apsirave shkollore, duke ndërtuar shkollat të reja, në zgjërimin e apsirave shëndetsore, duke ndërtuar ambulansa në gjitha lokalitetet jashtë të teritorit të, të, të qendrës, dhe më thonë të pjesës urbanet qytetit në përvise rurale, po ashtu kemi ndërtuar një numër të malë të zyrave të vendit, sepse qëllimi ju, ju në është që t'i ofrojmë shërbimet atje ku janë qytetarët dhe me këte kemi arritur po ashtu që dëvejmë edhe shërbimet tjera pranë qytetarëve duke kryuar edhe mundësi për ndërtimin e qerdheve të reja të cilat së shpeti pritet që të aktivizohen si, si që janë edhe në qytet dhe në fshatin greme si fshatra më të mëdha. Ne në të ardhme në parashojmë që të ndërtojmë edhe në fshatin Komoglov pas ndërtimit të ambulansës që kemi bërë atje dhe ndërtimit të shkollës e cila është në fazën e përfundimit të ndërtimit të vrasht. Gjësëse, kemi punuar edhe në rritjen e shërbimeve, cilësisë e shërbimeve në komunë, për shumë, për gjdo vetë kemi pasur mëte e përse 130.000 rastet të zgjidhura të gjitha gjithatyre që, që janë drejtuar komunës, nërka që kemi aktivizuar edhe sistemin elektronik të nëzjere së dokumentave në dy qendra në, në qytet, nërka që gjësëse, kemi punuar edhe për të qenë më ofër fermerve, për me subvencionimit të bëjqve, qoftë me blektori, pëmtari, perimtari, serra e tjera, kultivimit cilave ka sigura një plasman të mirë për atyre produkteve dhe rritjen e mirëqenjes ekonomike dhe sociale të tyre. Unë jam shumë i sigur që Feriza i tashmë është shëndruar në një qender jashtë zakonisht konkurente edhe për industrinë e përpunimit të drurit, në veçanti për ato që janë të koncentruara në fshatin Greme, ku kemi vendosur për mes bashkimit evropian edhe qendrën e bizneseve si dhe mekanizmin sofistikuar elektronik i cili është në shërbem të përpunuzve të drurit. Ne po punojmë gjësëse edhe për funksionalizimin e gjitha qendrave, ku kanë qenë të pa funksionalizuara ato që sot njëhen si shërbime për shemëllë edhe për shëndetësi, për edhe për shërbime tjera. Dhe të nga gjitha këto që i përmendët punimet e juaja gjatë të mandatit të kaluar, si dhe planet e juaja nëse e qeveris në këtë mandat, mirë po cilë është projekt plane e zhvillimori i komunës e Firizaj? Ne do të punojmë me trendin e filluar duke kërkuar për shpejtimin e zgjidhës e problemeve jetike për banorët, edhe për ato që nuk janë në mundësit bugjetore të komunës e Ferizajt, po që ndërliden me orientimet strategike të zhvillimore të komunës e Ferizajt, si që janë në përfundimtare e problemit të ujit pijes, sepse ujrat si përfaqësor në komunën e Ferizajt është konstatuar nga studimet geologike dhe nga studimet e fizibilitetit që nuk janë të mjaftushme për zhjidhen e kti problemi për gjithë banorët, me shpimet që janë bërë është konstatuar që ka, shpim, ka ujra të mjaftushëm dhe rezervat ujt në pelgu e lumit në rodimja, ku ne po presim konfirmimin nga qeveria Republikës Kosovës nga Krye Ministria për ratifikimin e marveshjes për zgjithën e problemit të ujt pjes për mes një ndërtimit një fabrike në fshatin Talenov si Moagjerve, përshkak se të gjitha procedurat para prake janë kryer, edhe për mes kompanive ndërmjësuse të qeverisë o Austrisë nga kompania Strabag, që është një kompani prestigioze, ndërka që do të orientojme për zhjithën e problemit të trajtimit ujrave të zeza edhe për të shpëtuar rjedhat e lumejve naturorë në komunën e Ferizajt, por edhe për të dhenë kuptem zhjithës të problemit të ujrave të zeza për mes kolektorit kryesor verjor dhe ati jugor cilat kanë filuar që të realizohen ndërka që po ashtu presim zgjidhe në problemit të ndërtimit të spitalit rajonal për 350.000 banorë sa so gravitojnë në rajonin e komunës e rajonin e Ferizajt, i cili për fatke që akoma nuk është gjithur si pasoj e neglijensës dhe zvarritjes së procedurave të prokurimit pranë Ministrisë Shëndecisë, për t'i hapur rrugë më vonë edhe ndërtimit të komplekseve tjera spitalore për cilat ka nevoj komuna e Ferizajt, si e spitalit të specializuar për trajtimin e diabetit e më vonë dështë adhe për ndërtimin e një fakultetit të mjekësi, sepse statistikat flasin që Kosovës i kushtojnë mjekimet jashtë vendit edhe nga bugjeti, por edhe nga gjepi qytetarve më tepër se 350 milion në vitë, ndërka që presim po ashtu, që të merëm e dhe me trajtimin e mbeturinave ose për zgjidhen e problemeve të energjis alternative për ngrohtorën e qytetit e më vonë dhe për zgjidhen e problemit të hekurudhës e cila tash ndonë mes për mes qytetin e Ferizajt ashtu si që ndonë ndon tokën e saj edhe magistralia po edhe autostrada. Gjëse si, ne do të presim me, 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 me durimin maksimal që të realizohet edhe kyqja në qender të ferizajt në autostrad për gjatë rrugës dritën islami si një kërkes e bizneseve cilat biznese do të kenë mundësi të afarizmit edhe më pozitiv, sepse tashme bizneset e ferizajt kanë shtrirë aktivitetet e tyre biznesore, jo vetëm në tërë Kosovën, por edhe në shtetet e rajonit, madje edhe më gjërë sepse e, kompani prestigioze si që janë hipetrolit asme mund të shijet anën banë Kosovës, por po ashtu edhe Biba i Grop mund të shijet në gjitha shtetet e rajonit, madje edhe në Evropën përëndimore deri në, në Kinën e largët. Unë jam shumë i sigur që Ferizaj do tjetë një qytet konkurent për Prishtinën, Shkupin, Tiranë, edhe jam i lumëtur që më shëdhen mundësia që të, konsiderohen të është njërë nga kryetarët më me fatë që kam qenë kryetar i një komune jashtë zakonisht të qetë, jashtë zakonisht punëtore dhe besoj që kriteri për vlerësimi në gjithë neve duhet jetë vetëm puna. Nëse puna mbetet kriteri vlerësimi të një më shumë i sigur që qëtëtarët e Ferizajt kanë pasur arsye që të më mëzgjedhen për kryetarët, arsye cila tashmë është dëfishuar, sepse në mandatin e par kemi qenë të vedishum që mund në besojnë, por në të dytën kemi punuar që ta meritojmë votën qytetarën. Sa i përket gjitha fushavë që i përmendë në komunën e Ferizaj, Ferizaj kë konsiderohet si njëra ndër qytetet më të mdha në vend sa i përket zhvillimit ekonomik. Mirë po pëse ko pasko e pëndryshohet në aspektin minargjirjal minar dhe si, nëse ju jo do ishi pjesë e këti, si do veprani në rast? Unë besoj që qytetarët e Ferizaj tashme janë përsaktuar që të mëzbej në ndryshimet në aspektin e menagjimit të komunës, që me këtë rast menagjimin e paras publike bën kryetari komunës dhe jam po atë i sigurët që qytetarët e Ferizajt ndjihen po ashtu krenar që janë Ferizajas nga shkaku se ne po përfundojmë një mandat me sukseset jashtë zakonshme, me sukseset ndashtë që as optimistet më të mdhenjë nuk i kanë pritur, dhe sigurisht që Ferizajasit janë të vedishun që është e vetëmja qeveri e pas luftës e cila po përfundojmë mandatin pas një aferë korruptive, pas një skandal të vetëm dhe naturisht pandë një modestit ashtë edhe unë jam kryetari parë që po e përfundoj mandatin 4 vjeqarë. Zotë i sfarë që apë ju këthejmë i prapë fushatës zgjedhore, ke konsideroni kunder kandidatin me të fëqeshëm në këto zgjedhja? Unë i vlerësoj të gjithë kunder kandidatet, por fakti që ata që janë kandidat të partive më të mëdhonë në komunën e Ferizajt, janë kunder kandidat për disa her me radhë, jo vetëm të mitë, po të gjithë atyre që kanë qenë kandidat të lidhës demokratike, edhe besoj që janë të një orë për e, komunën e Ferizajt, për qytetarët, edhe potencialet e tyre, edhe vetit e tyre, edhe besoj që e, qytetarët dhe të vendosin me e, logiken e tyre dhe me kriteret me cilat i masin ata rezultatet në bas të punës që kemi bërë. Zotis Faqa, për fund, që ka do ndryshonin në qofë se e merë pra postin e kryetarit e komunës e Ferizajt? Unë besoj që të gjitha orientimet e se cilit njeri janë që të mësjet i knaqër me tërë që ka bërë, por të punoj më me përkushtim që të realizojë gjithë një më shumë në, në krasim me, me të kaluaren. Unë katër vitet që kemi lënë pas, do t'i qesë për para dhe do t'gjej gabimet, sepse ne nuk jemi të përsosur, edhe besoj që do t'gjejmë arsye për ndryshime edhe më cilësore, për rritjen e cilësisë, së mësimit të, për të gjithë në dhe për kriteret për vlerësim të dijeve të në për dije konkurente, sepse unë jam shumë i sigurët që ajo që pëndodhë kove të fundit me gjeneratat e reja në veçanti me rastin që kemi pas ne të krahësohemi me, me të tjerët, me, me ata që jetojnë në Evropën e zhvilluar, të regon që ne absolut nuk kemi arsye që të jemi inferior në raport me të tjerët. Kjo ka ndodhur si tash, kur ne kemi pas në nëntë maturantë cilët kanë mësuar gjuën italiane për 6 muaj dhe vetëm për 6 muaj kanë arritur që të gjithë të pranohen në Universitetin e Perugjas në Itali, që të regon që edhe atje ku italianet nuk janë pranuar, për shemën në studime janë pranuar Ferizajasit, kjo më bënd të lumëtër dhe shumë krenar, ndërka që për kita zime këtë, për fatkesh keshë këtë getojizim, nuk në mundësën që ne të matëm me medijetet të tjerëve, por ne do të punojmë me format tjera që të zgjedhim mundësi për dërgimin e studentve me dijet veçanta që të studiojnë jashtë vendit në mjërë që t'i kthehen komunës e Ferizajt për, për zhvillim në të ardhmen. Rëth kësoj, ne kemi subvencionuar një vizit studimore të maturandve, të 60 maturandve në terni të Italis, me të cilët komuna e Ferizajt ka një partneritet, dhe të gjithë janë të motivuar që në të ardhmen të studiojnë në Itali. Në këtë njërë ne do të punojmë, si pas bisedav që kom pas edhe me ambasadorën e Gjermanisë, e cilat ashe ka përfunduar mandatin në, Kos në Kosovë, por edhe me atë ambasadorin frances për dërgimin e studentve të ri në studime jashtë vendit në këto, në këto shtete, pse jo edhe në Angli, për shemë, edhe në Hungari e të tjera, njërë që dijet që fitohen atje të jenë të dëshiruar dhe të mirëse ardhura në bastë të përvojave që fitohen dhe të futen këto përvoja në, në Kosovë. Unë besoj që po hapen perspektiva për të gjithë ne, në njërë që ne ta realizojmë misionin tonë mësë mirë për të punuar për lesimin e jetës e qytetarve, për shërbime më cilësore edhe në shëndetsi, përshamullë dhe, dhe gjithë do konë ku ko, ko do të arrinte kështu dora e pushtetit. Po ashtu, do të punojmë edhe me më mëngullë më që të realizojmë projekte nga më të rënseshmet për hapin e vendeve të rejatë punës, duke subvencionuar sidomos bizneset e vogla dhe të mesme, njërë që ato të absorbojnë një numër më të madhë të, të, të punëtorve. Do të punojmë po ashtu që kjetë shëthurja e shkollave me nevojat e kompanive të jetë në harmoni, sepse ne nuk kemi arsye që të shkollojmë edhe më tepër hiperproduksion të kuadrove, të papun, por të, të punojmë për shumë për shkolla profesionale, se që janë shkolla teknike dhe ato të agrobizneseve, sepse ne kove të fundit kemi arritu që për hertë partë kemi edhe klasat të reja me profesionet të reja, se që janë ato për dizajnin për shumë, po edhe për dizajner të mobiljeve, të cilët të sigurisht do të, të prodhojnë mobile që do të jenë konkurente edhe për shtetet e Evropës, nërkash edhe për dijet veçanta do të punojmë, si që kemi punuar për hapjen për hertë partë të shkollës të mesme të artit figurativ, në të ardhmen të hapim një shkollë të mesme të edukatës fizike, cila nuk eksista askund në Kosovë, nërkash Kosova ka nevoj për, për të tilët, por edhe për përfasimet gjithë një më të mëdha edhe në lëmin e sporteve, sepse shpeshera të ku nuk mund të arrinë politika, arrinë sportistët duke si el, edhe tituj të ndryshëm nga ga gara që zhvillojnë jashtë vendit, por edhe për mes asaj që quatë reprezentim ose përfasimi Kosovës dhe i Shqiptarve ku dhe që nuk arrinë ne. Zotis Faqa, fajnë dirit që ishe pjesë e emisionit kontakt, fajnë dirit për kohën, për informata që ndajte për neve, por edhe për shikuesi tanë ishte kënashësi, falem dhe. Ju falem dhe. të dashur ishëm i dire nga qyteti i Ferizajt, me, me kandidatin për kryetar të Ferizajt, Muharrem Sfarqa nga Lidja Demokratike e Kosovës. Pa, ju falem për vëmendin, dërsa tonë linja është të këte. Falem shumë Albana, falem dhe të zotit Sfarqa dhe gjithë stafi që e kishtë aty pranë, ishin pranë komunës e Ferizajt në Ferizajt. Falenderit gjithë atyre që jeni bashkë me programin tonë dhe në këto qaste. Ta ndjekim blokun e dytë të marketingut, për t'ju rikëthyre dhe parashikimi të meritorologëve për vitin e nesër, me pra motin për nesër. Ndjekim fillimisht mesajët e miqëve ta në afarist.